Në ditën e fundit të vitit 2016, qytetarët e Gjilanit u shprehën të pakënaqur me atë çfarë ky vit u ka sjellë në lidhje me ngritjen e mirëqenjes së tyre, gjendjen financiare, mundësisë së punësimit dhe në përgjithësi situatës politike e shoqërore në Gjilan dhe në Kosovë. Kur kishin mbetur edhe disa orë nga ndërrimi i motmoteve, ata thanë se vazhdojnë të jenë të zhgënjur me pushtetin, qeverinë dhe qeverisjen lokale dhe shpëtimin e shohin vetëm nga ndryshimet rrënjësore në zgjedhjet e ardhshme. Qytetarët e pyetur rreth perceptimeve të tyre për vitin 2016 dhe për pritjet për vitin 2017, thanë se me gjithë mangësit, popullin shqiptar e karakterizon shpresa dhe se mbeten optimist. Viti 2016, për neja ka qenë katastrofë. Dhe të pasurohen që mëjtë artë. Për neve nuk ko kërgjë. Qka pres në vitë 2017? Njëjtë është. E njëjtë, pa unë rukja qeveri s'ka kërgjë. Për më rakë. Ljohë që kokonë edhe i shodha edhe ma mirë bëhët që dhash. Pritmi krejt për institucioneve, pritmi për juve të rive. Një gjahë e di, jam këgjë shumë i pak naqër me plëtsene, veç e di të dytën që me ketë gajlët, problemet, të lashët, që i kemi bashkë kur ma mirë në kokonë. Në viti ma i keqi që e kom përjetu në herë, po së përdi i kom pozo farë krizët dhe farë sisen. Së përdi nuk ka në e farë ndryshimi për vitet tjera. Ta është të spodi, për jesëm në e farë ndryshimi tjetër, edhe pëse nuk jënë të punu heqë, veç lafe jënë. Pa e në s'po shoko që mirë. Në është a jëmë pesimist shumë mirë, po nuk levizë ka e marë ako gjo. Unë e kisha arru që në viti 2017 të jetë ma konstruktiv në aspekt për poplin, gjitha institucionet shtetënore funksionojnë si duhet, qashtja politike të rregullohet, muri mitërisht të largohet, që të gjana janë ma primare. 2016 ka kalu, jo edhe gjash mirë për gjithë popullatën, për mu pak mirë pak keq, edhe dyta 2017 inshallah bëhet mirë, politika poshtë, popli naltë. Inshallah që kjo viti që vjen 2017 nuk e zeqet qeveri, po dhe që da t'hinë që shtu bëmë, po bile që ta më stjenë. Është japonsimit është pika parë, ajo na intereson me qenë kryesorja, e tjerat normal si të gjitha mo. Po mirëve, së di, ka nevoje ma mirë, po me intervenu, po gjithë ka prisëm, po takshimi. Një gjithë mirë, së këni mirë heqë. Se, qka ka... Se s'ka punë s'kërgjohë, s'ka punu për mirë, ka punu kejtë për keqë. Qeveria, parlamenti, këta s'ka punu, asë një, asë qeveria, asë parlamenti Kosovës.